e përshëndetje mirë se u gjej. Sot do të kemi një program shumë bukur sepse do të kemi disa aktorë që do ta sjellin një atmosferë fantastike në studio. Në fakt jemi shumë shpejt me njëherë pas premierës së një filmi të shumë pritur për cilin është folur gjatë dhe jam e sigurt që dhe ju mezi prisni ta shikoni, të merrni bileta dhe të ndiqni I Love Tropoja, një komedi e realizuar nga producenti dhe protagonisti kryesor Ermal Mamaçi, edhe një cast fantastik i përzgjedhur me shumë kujdes dhe personalisht kam qenë në premierë pas filmit dhe vërtet kam qeshur shumë. Por do të qeshim akoma më shumë me ta sot në studio një pjesë e mirë e kastit të cilët do të vinë na tregojnë emocionet patjetër të realizimit të këtij filmi, por edhe emocionet e premierës të freskëta fare madje. Kështu që me një muzikë e cila kush mund të ishte tjetër ajo që do t'i presim sot në studio, me vallën e Tropojës, unë do të lexoj emrat e tyre dhe do t'i presim njëri pas tjetrit. Vjen Ermal Mamaçi, producent dhe aktor kryesor, Ariola Demiri, aktore, Pranvera Veizi, Mariana Kondi, Jirgen Qela dhe Margen Qaushi. Mirë se erdhat. Takoj gjithë me rad. Ermal, bravo, bravo. Mirë se erdhat. Mirë. E dashur. E, urime. Takoj gjithë. Mirë se erdhat. Ja keni marrë dorën vallës së Tropojës, besoj këtë periudhë e keni qarë apo jo? Rehatoni si të doni, rehatoni si të doni. Shoku i Landit, ti në film dhe ti a ish pulla dhe ashtu. Bukur, rehatoni aty. Ndërkoj që Ermali sot të mes zonjave, një pjesë e mirë e kastit. Ermal, bësh shumë urime për filmin A Laf Tropoja. Shumë, Rudina, faleminderit dhe që erdhe dhe që ishe në sallë. Dhe faleminderit gjithë miqtë që na mbështetën me prezencën e tyre në premierë. Ka qenë një premierë, ndoshta unë e thash dhe ke ai fjalimi i vogël që bëra para që Shqipëria ka më shumë VIP-a se çka pallat kongreseve. Kërkesa të gjitha për të pjesa VIP. Po, jam shumë i lumtur që një film shqiptar pati një rekord edhe në premierë sepse kanë qenë për herë të parë 5000 të ftuar në dy shfaqet në pallatin e kongresit. Faleminderit gjithë. Një premierë jashtëzakonshme, le të themi, siç ka ndodhur ndonjëherë në histori. Fakti që ti e bëre premierën në pallat të kongreseve, edhe kjo më duk një gjetje interesante. Ishte më shumë një nevojë, sepse duke u nisur nga eksperjenca që patëm me dy gishmjalt, kuptuam që kinemat shqiptare, pra kapaciteti që ato kanë nuk e përballon fluksin që sjell ky lloj produkti, siç janë filmat që kemi prodhuar këtë vitin e fundit. Një këtyrë në fenomen, se u bë prova e dytë e jotja që mbush sallat e kinemave, dhe këtë angazhoj dhe kine siguri në gjithë ditët në vijim. Arsyeja pse e bëm në pallat kongreseve ishte sepse për parë dy gishmjalt njerëzit duhet që ndronin 3 orë në radhë për të marrë biletën, dhe jo të gjithë ata që iknin nga radha riktheshin, dhe ka pas shumë njerëz që nuk e kanë pa filmin, sepse janë mërzitur duke qëndruar në radhë. Kështu që ne morëm një sallë shumë të madhe, kemi 6 orare në ditë, 2200 vende për çdo orar. Po filmi do të jetë edhe nëpër kinema? Do të jetë në një kohë më vonshme. Ah, okay, kështu që për 2 javë mund të shkoni ta shikoni çdo ditë që sot. Filmave. Po në pallatin e filmit. Në pallatin e filmit tashmë. Ne do të cilim trailerin e këtij filmi. Ka humor pafund dhe jam e sigurt që arktimi është i garantuar. Ka menduar Ermali për këtë me regjisorin, skenaristin, do ta shpjegosh pas pak edhe do na bësh prezantimin e gjithë njerëzve me të cilët ke bashkëpunuar. Shohim trailerin dhe kthehemi. Gjithçka kishit besuar, nuk do të jetë më njësoj. Aty ku zakonet janë më të forta se ligji. Aty ku shqiponjat sundojnë malet. Sala më e madhe e koncerteve në Shqipëri kthehet në kineman më të madhe në rajon. Unë kam ardhur se nuk përgjigjet të dashurën. E no, besharja, po je. O dorë dritori, o dorë dritori.
2200 vende do të jenë në dispozicion për çdo shfaqje. Çfarë jaksi je më burr? 6 herë në ditë, 2 javë me radhë. Nuk është nga ata landi. Nga ata janë. O prok! O respekt! Nuk ja vlen të harxosh lek me këtë. Është liruj që nga poshtë duket. Çfarë të kapi cukun ke gjoksin se duket sikur janë dy kokë të florit aty. A je burr? Po, po. Unë jam burri. I love Tropoja. Eventi më i madh i vitit në Shqipëri. Është koha e bariu digital. Ti trashëgosh. Ti. S'ngela për të hartuar, për gjet grun në Tropoj. Unë mendjen vetëm aty e mbaja. Sa të bëj. Me mash pasues janë shpimi, smerte gjë tjetër. U ekzistoj në vend. Ma thon drejtën me unë nuk i do hiç breket. Ti nga ata që hiç breket jetë. Ashtu ë? E pandra. E shef. Jam Tropojan. Po si kur të më rëmbejn. Këtë javë, this week, janë e mërë. Rëp të shpiz. Duhet të shohësh që të besosh. Amani, amani, arma sa vristit. Iklandi. Po vajbona, po avela. Tonë shakalin. Do ta. Kam arsu, kam pus qen, mace, borra. Vetëm ty s'kam pus. Marko? This place is beautiful. I love Tropoja. I love Tropoja. Gjall aftek. Ky ishte trailerim. Ka batuta pa fund. Si e përjetua dje premierën, sepse ka qenë besoj, nata shumë pritur edhe për juve, apo jo. Përballja me publikun pasi punë të gjatë, sa kohë mori e gjithë, Arman? Realizimi i filmit në fakt. Flas për xhirimet edhe postproduksionin. Pastaj për ti për pjesën tënde se sa herët kemi nisur. Xhirimet në fakt janë bërë në gusht. Aha. Kështu që nuk është ndaj punë egzageruar për një film të këtij të kthyer për masave. Le të themi kemi 6 muaj që punojmë bashkë me xhirimet dhe me postproduksionin. Por që kemi bërë dhe një para përgatitje relativisht të mirë, të gjatë me aktorët, me stafin e produksionit edhe për para se të fillonin xhirimet. Dhe premiera si shkoi më pas? Si keni përjetuar? Yjet e filmit. Ua. Ishte aq i gjatë ai rreshti kur u vendosën përpara si posterit të madh që kishte vendosur në Pallatin e Kongreseve, ishit aq shumë gjithaj kast aktorësh. Kanë 3 muaj që e dim datën se kur do ishte premiera dhe që nga kjo datë, domethënë un personalisht kam ndruar pafund se si do ishte, por më doli që ishte më e madhe se sa e kisha ndruar. Pritja madhështore e njerëzve që kishin ardhur për ta parë premierën, kishte një emocion të jashtëzakonshëm, skena, tapeti kuq, pritja madhështore dhe do doja që për çdo film shqiptar të ishte kjo pritje për artistat që marrin pjesë. Një menaxhim i mirë me sa duket në gjithë komponentët e Ermal. Ti kemi menaxhuar mjaft bukur marketingun e gjithçka e në fakt që ditën e parë që është prezantuar ky film që është publikuar le të themi për herë të parë dhe ideja që ti do ta realizoje dhe më pas duket që ke marketuar shumë mirë. Fati im ose më saktë ajo që unë synoj gjithkohës është që të zgjedh personazhet më të mira, jo vetëm në produkt, por edhe në paketimin e veprës. Dhe një nga këta le të themi departamente, është edhe departamenti i marketingut, po ashtu edhe i eventeve, dhe AMI Event dhe i marketing, që janë, le të themi, dy kompani që unë i administroj, janë disa njerëz shumë talentuar që punojnë aty me shumë përkushtim, dhe dje treguan... Që janë partner të rëndësishëm, apo jo, kur ti kryon një produkt të tjelë. Dje treguan që janë nivelin maksimal të... profesional. Bukur, ne kemi qenë me kamerën tonë në premiere dhe kemi xhiruar, kemi marrë aty intervistat e një pjese të kastit, një pjese njerëzve që kishin ardhur për të parë, le të sjellim emocionet e kësaj nate vërtet magjike. Për artistët që kemi sot në studio, por me siguri edhe për ata që kanë shijuar filmin I Love Tropoja. Shohim materialin. Pallati i Kongreseve u kthye në një kinemat vërtet mbrëmjen e 29 janarit. Filmi I Love Tropoja i producentit njëherësh dhe aktorit kryesor Ermal Mamaqi u prezantua për herë të parë për publiku në një sallë gjigande. Po dashkosh edhe pozitivitet, mendosh që këtu ka një vlerë
ka një mundësi që ti mund ta përdorësh dhe ta kesh sukses. Dhe këtë mund ta bësh vetëm nëse ti ke mundësi të konkurrosh veten tënde dhe të bësh çdo ditë versionin më i mirë i vetes tënde. Filmi ka bërë bashkë aktor të shumë të skenës shqiptare si Ariola Demiri, Irgen Çela, Mariana Kondi, këngëtaren Enca Haxhia, aktorët Bruno Shllaku, Bear Mera, Pranvera Veizi, Bujara Siriu e të tjerë. I love Tropoja, gjallë aftek. Në tapetin e kuq parakaluan shumë personalitetet botës së showbizit, biznesit, aktorë dhe miq të shumtë. Surpriza që aktorët kishin menduar në këtë premierë ishte ardhja e tyre me vallën e Tropojës. Mënyrën më të mirë të mundshme për një arsye sepse këto pritja ishte pothuajse e barabartë në ngjyra, në emocion, në pritje, në gjithçka me ju, mediat ishte tamam si një berlinale, jo e vogël, po berlinale e madhe. Jam jashtëzakonisht e emocionuar dhe sa vine po mështohem dhe po bllokohem totalisht. Kam një blackout. Në këtë premierë nuk mund të mungonin as urimet e miqve. Shtyroj, Hermani është i uruar, i ka kap gjitha. Suksesin sot në filmin e ti, ka marrë tash ok, u kënaq një dorë. Thesh suksesin e vetvetes. Është vazhdofshin filmat e humorit, por pasi ti kthesh buzëqeshjen shqiptarëve është mision tani, nuk është vetëm art. Patjetër të shkëlqej si gjithmonë. Ju uroj suksese edhe me këtë film ashtu si dhe me filmin e parë, edhe jam e sigurt që do kënaqemi sot. Ti kaloj të gjitha pritshmëritë, ju uroj gjithë të mira. Aktorët dhe tëftuarit i kishin kushtuar një vëmendje të veçantë dhe veshjes, ku mbizetronte eleganca dhe sharmi. Për veshjen time është kujdesur Kujta dhe Meri, sonte jam nën markën e Kujtës dhe Merit, të cilët e kanë bërë enkas për filmin I Love Tropoja, këtë fustan madhështor. Lorina Kilkoqi Rugova është një nga dizajnerat më të mira që kemi. Gjëra parë që vishëm e diçka kaq klasike, shpresoj që të dukem aq mirë sa ndihem. Vetëm vetë. I Love Tropoja do të shfaqet për 2 javë me radhë, 6 herë në ditë në ekranin madhështor vendosur në sallën e Pallatit të Kongreseve. Fustani im është krijuar nga Kujta e Merit. Duhet t'i falenderoj se ai ka bërë edhe Beyoncé-n. E kanë bërë, pas Beyoncé-s ka veshur ty. E ka bërë enkas për premierën e filmit. Në fakt të jem e drejtë, përpara se të dilte kjo e Beyoncé-s, unë i kam zgjedhur sepse i kam edhe miq personalisht. Kështu që pranuan me dëshirë që të më bëni një fustan enkas për premierën dhe i falenderoj sepse kanë bërë një mërkullim. Edhe unë i falenderoj sepse kur e pash Ariolën dje thash, oh! Ajo ti je? Po ke zgjedhur Tropojave më të bukur. Pa tjetër. Është Ariola si personazhi kryesor apo jo? Bëri audicion me Tropojane, cila ishte më e mira, bësha ka. Nuk, do të thënë pa dyshim që në rolin e Valbonës, që Ariola luan, nuk do ishte as kusht tjetër përveç Ariolës më mirë në këtë pozicion, në këtë karakter. Mbaj mund që ti i the në fjalim që idenë ke pasur ti më duket të storit. Dhe më pas ka qenë skenaristja e cila e ka ndërtuar dialogjit edhe komunikimet. Po, historitë e dy filmave që unë kam bërë, i kam bërë gjithmonë vetë edhe më pëlqen që të fus duart edhe në skenar, në batuta ose në momente të ndryshme. Megjithatë, kjo histori ka ardhur si një pasojë e një kohe, mbasi kishte mbaruar filmi Dy Gishmjalt, kisha arrit një sukses maksimal në histori dhe ankthi ose ajo ideja që po tani çfarë do bëjmë se publiku pret një gjë më të mirë, më mundonte edhe në një nga ato ditët, se më pëlqen ta mendoj, unë dëgjoj një histori të një zone shumë larg Tropojës, e cila më dha një shkëndi dhe kam shkuar atë natë e mora histori, atë që dëgjova, edhe kam ndërtuar një histori komplet ndryshe, histori të cilën Claudia Brahimaj, skenaristja dhe Mikesha ime prej vitesh,
e mori dhe e përktheu në një skenar. Gjithashtu duhet falenderoj edhe Besnik Mustafain që ka qenë pjesë e krijimit skenarit. Dhe skenari flet për një djalë i cili shkon në Tropoj, mbasi është i friksuar se ka parë filmin Taken, që është ai Marko nga Tropoja që e marrin peng etj etj. Dhe atje pa dashje hap një derë e cila do t'i hapi shumë probleme. Sigurisht një dardh në tjetër. Shumë probleme. Vlen theksoj që filmi flet për atë, le themi, zakonet dhe traditat që tropojanët i kanë akoma të... Që i ruajnë. Që i ruajnë dhe që bëjnë shumë mirë, sepse janë pikërisht ato vlera që neve na bëjnë bashk edhe që të tjerët vlerësojnë tek ne. Dhe në film duket qartë se dhe ajo që kam dashur unë të bëj është që t'i kthej përgjigje këtyre filmave që i tregojnë tropojanët si kriminal ose si njerëz të këqij që merren me drogë ose me gjëra të tjera. Unë kam tregoj në filmin ton që tropojanët janë njerëz të besës që e duan traditën, e respektojnë mikun, e respektojnë familjen dhe që janë dhe njerëz shumë të dashur dhe deri diku edhe fani. Dhe themi të qeshur, janë të qeshur. Por mbi të gjitha, ky film bën një marketing shumë të madh për Tropojën, për Valbonën dhe aty unë besoj që kushdo që do ta shohë filmin, patjetër do të shkojë ta shikojë Valbonën, ta shikojë Tropojën dhe të kuptojë që ato që janë thënë deri në sot për Tropojën dhe tropojanët nuk kanë lidhje me frikën ose me krimin, por përkundrazi kanë lidhje me ndeshmërinë, me mikpritjen dhe me bukuritë natyrore. Shumë bukur. Flasim pak edhe për karakteret e ftuarve, për secilin. Ti kishe rolin e vajzës nga Tropoja, Bukuroshës, e cila edhe pse duke si e ndrydhur në ato traditat, ama ti brënda ishe një vajzë shumë e lirë, një vajzë shumë e zhvilluar, shumë e emancipuar ti vetë personalisht. Që të këty, le themi, gjendeshin bashkë të gjitha, edhe vajza emancipuar, po dhe ajo që respekton të traditat e familjes. Zakonisht, do, sepse Tropoja ka qenë një rreth, nuk po themi civilizuar, por kemi majtur një linjë që ishte korrekte për Tropojën. Ndërsa unë, duke ju rikthyer vetë vetës, atë duke krahasuar, duke mos ju referuar as kujt tjetër, përveç ndjesive të mia personale, dhe duke u kthyer mbrapsht në kohë, sepse është e vështirë ta bësh vetë vetën, është shumë e vështirë, domethënë nuk e dija që ishte kaq e vështirë ta bësh vetë vetën, dhe gjendesha disa momente dhe thosha, po e bëj mirë Tropojan, po e bëj mirë Tropojan, sikur nuk isha nga Tropoja. Jam referuar marrëdhënies time me Timat. Unë kam qenë komplet ndryshe nga Imat, komplet ndryshe nga IMM, dhe më thënë si kur praktikisht nuk më kishin lindur ata, po më kishin marrë nga një vënd tjetër dhe më kishin cjellë në Tropoj. Kam qenë, nuk e di, kam qenë, mund them për moshën time, kam qenë më avangarde se gjitha moshatarët e mija, qofë në veshje, qofë në lukë, dhe nuk kisha të bëj fare me, dhe më thënë, isha komplet një bot ndryshe nga Imat ose nga IMM. Dhe kësa i jam referuar, por që unë i qëndroja korekt, marrëdhënies me IMM, me Timat, dhe sillesha si që donin ata paçka, se në të brëndshme në time isha komplet e ndryshme. Jam gjetur disa momente në konflikt me vetë vetën, duke me atë autokontrolin tim duke thënë, po e bëj mirë, dhe më thënë e kam pas këtë kompleks. Por që nuk ka qenë e vështirë, sepse vetëm t'i kthejmë marrëdhënies time me prindrit e mi, dhe më thënë, është e logjikshme që ndryshe jam sjellur jashtë familjes, ndryshe jam sjellur në familje. Duke mos e tepruar, sigurisht. Ndërkohë kemi dy krushkat në panel. Pranvera me Marianën. Në, mamaja e Ermalit, Elandit, edhe Vjera. Vjera nga Tropoja. Dy personazh komplet të ndryshëm, komplet të kundërt, po e plotonin ai shumë njëra, do të dyja çiftet, praktikisht, edhe krijoheshin situata humorit papara mes krushëve. Flasim pak për personazhet, Pranvera. Ky film të solli në fakt, edhe nga Shtetet Bashkuara, ka qenë Ermali që të ka ftuar, apo ti kishe kur që duhet të vjen në Shqipëri? Po, Ermali më ka ftuar dhe unë ja di shumë për faleminderit, sepse jo vetëm e ardhur, po si vjen, është e rëndësishme të thuash. Dhe ajo që më ka sjell mua është puna e Ermalit në fakt. Sepse filmi i parë, të cilin e kam parë dhe jam kënaqur shumë, kam djerë situatën e personazheve, kam djerë se si zhvilluar ngjarja, më kanë pëlqyer aktorët,
në punën e tyre dhe si të thuash më dha një shkëndij. Dhe Ermali është një nga djemt që është në mosh kaq të re dhe një njeri me një disiplin për t'u admiruar. Sepse filma do bëhen shumë edhe arti nuk mbaron këtu, por se si e sjell dhe sa punon për ta sjell aty dhe se si jepesh për ta sjell, ka të bëj shumë. Dhe Ermali mua më ka shokuar me disiplinën në punë, me mënyrën se si ka trajtuar të gjithë njerëzit, si ka trajtuar filmin, një punë për t'u admiruar. Dhe juve erdhët edhe ty nga Shtetet e Bashkuara. Ermali ju a bëri pjesën të dyve. Edhe ty si aktore, por edhe Valentin Veizit, kompozitori të mirë njohur, po realizuar këngën e filmit. Tani, për të, po. Jo, flasim pasaj për këngën, pak se okay. Dua të flasim çik për personazhet me që ishim. Pranvera me Bujara Sjeriun, ishit prindërit e Ermalit në film, kurse Mariana Konti edhe Bruno Shllaku ishit prindërit e Ariolës në film, Valbonës në film, që ka emrin Valbona Ariola. Po. Flasim për ndërtimin e këtyre dy karaktereve. Pikë së pari komplimenta për ty që ti ke ardhur dhe ke parë filmin se zakonisht disa gazetarë nuk e shohin filmin dhe shtiren sikur e kanë parë filmin. Kjo gjë bën që po, kjo gjë premierës nuk mund bëje po të mos kishin parë filmin. Po, si, po ka plot që e bëjnë atë gjë dhe kjo tregon që ne këtu brenda në këtë shpinë tonë këtu jemi profesional që të gjithë. E para edhe e dyta, meqense kjo ajo la po lavdronte për këto, edhe mosha ime lejon që të falenderoj pak veshjen se isha bën çik stil, edhe unë me calule kështu. Ja, ja. Kështu që më lejon edhe mua. Patjetër. Po, dhe çuditërisht jemi në rregull. Çuditërisht edhe mua Ajola më ka bërë, Ajola Lekaj, ma ka qepur atë këmishën me lule, dhe Tina që ka një dyqan shumë të bukur. Këto ishin në premier. Kaq ishin to, falenderimet. Në film, kushta ka bërë krimin, me ato personajë, me ato vetullat shumë karakteristike. Aty kemi Elën, Ela është krimior, Ela dhe Lola krimiore, ajo në që... Sigurisht profesionalizmi jonë edhe vjetërs eksperienca, unë e desha dhe vetë pak të gjë që të kemë një vetull të fiksuar se malësoret e kanë atë gjë, të jetë një sy pak a shumë ashtu si që është i palyër, unë e kam tashmë nga mosha karën, kështu që isha eksakt për atë gjë. Edhe pak problem... Me mundova që të bëja dhëmbët pak të erta normal, se kemi dhe sa gjë, na kanë betur dhe akoma dhe disa gjërat të tjera, kështu që të dyja së bashku, po kryesisht Ela këtë gjë. Por, për filmin Ermalit, nuk do të azë Ermalin dhe nuk do të japë komplimenta Ermalit, në basi, unë kam zakon, nuk dua të lavdroja ata që janë punëtor, ata që janë korekt, sidomos, në punë. Ermali ka marrë komplimenta kogja, po them vetëm këtë që, në këtë film e vazhdojmë, duhet çdo kush nga ne duhet të di që çdo gjë që thuhet në këtë film është e vërtetë dhe është shumë e sinqertë. Tu ka qenë një mirëkuptim, ka qenë një mirëkuptim i mirë, ka qenë një profesionalizëm i mirë, një punë e mirë, aty ku lodheshim, sepse nuk ka dhe pa lodhje, sepse pak të mua më desh shumë që të mësoja Veriorcën, që ka qenë Ajola, Bruno, Ermali, edhe e pasonim, mirë e thash atë, e kemi thënë edhe në një vënd tjetër këtë gjithë, se tashmë do tuen të vërtetat dhe janë po njësoj si dhe në emisionet e tjera, sepse kjo është e vërteta, do më pasohesh e si e toja unë atë mënyrën se si flisja në tropojanqe, e miraton të Ajola, Bruno, pasaj Ermali në fund, jepte... Ermali thosht e jo këte e dhe mërë... Ermali jepte, okej, me Bruno Shllakun ishte një punë e gogjaj mirë, vinim nga një punë nga ditarja në Frangu që ishim një qift aristokrat, dhe vinim në një qift malsorësh. Ti prapë e the shumë juve, ti ju s'ka problem ti në regu. Jo, ke një detyr shumë të rëndësishme aty ku je, dhe me ju mundemi të flasit. The që ju ishi dy qiftet komplet të kundër dhe kishit realizuar, po këtë se thot do të njëri, këtë e thot një njëri që është aktor, Rudina, kështu që prandaj po ti them, sepse nga njerë gjërat thuen. Edhe ishte, kjo është e bukra që ne qifti marsove me qiftin interesant nga Tirana, ato lajkat e verës, ose Fredocino, Cappuccino, Espresso. Po, Cappuccino, Fredocino, Cappuccino, Espresso. Ajo me flokët platin, me kapele, me syze të mdha. Edhe unë me flokët paruk, edhe me ato mustache, paka shumë në film. Kjo ishte një gjë fantastike, por brënda shpirtit të figurës time, ishte një mentalitet, ishte një përshtatje, kur unë nuk e di se si e ka, jam munduar që ta sjellë, por e dashurova këtë tropojane.
E dashurova pafund. Mua më ka pëlqyer shumë karakteri yt. Më ka pëlqyer, ishte shumë origjinal, shumë natyrale, duke vërtet sikur ishte një njerëz vendas lokal, pra ishte dialekti trinte bukur, mimika, gjithçka, batutat, dukeshin sikur ishin natyrale. Është ja doja ta përmendja Armanin, po. Ja, shikoj si ben. Doja ta përmendja, por që më ka ndonjë shumë bikat. Ermali, më ka ndonjë shumë bikat. Ai, Mariana, ai. Më ka ndonjë bikat me ta. Është një nga ato aktore, pa dashur të përmend të tjerët, por Mariana ka një veçanti, sepse kur pavarësisht se unë jam rritur me rolet e Marianës, edhe ka qenë një nga aktorët e mia të preferuara, edhe kur ajo nuk e dinte kush isha unë, sepse asun se dija kush isha. Po kur e kuptova. Ke portokallia. Mariana ka një veçanti si aktore që flet edhe kur nuk flet. Flet. Dhe me ato mimikat e saj i shkakton të qeshura pa folur dhe sa herë është ndërprer xhirimi që po e ka thithur personazhin, e ka marr, e ka zgjeruar në një nivel që domethënë ne rall aktor mund ta bëjnë në një komedi këtë punë, kështu që. Po, sepse Mariana ne kemi parë gjithmonë si aktore humori, por Mariana mund të interpretojë fare bukur edhe role dramatike. Po brenda media, brenda media gjithë jetësime ka qenë drama. Un nuk do harroj tek filmi Gjoleka i Birabazit, ajo karakteri të tyre, pjesa e lindjes ka qenë fantastike, jashtëzakonshme. Ka qenë shumë e bukur. Ajo ka qenë dhe me Brunon e kam patur tragjedi, un kam luajtur dhe disa gjëra të tjera në dramë, edhe njerëzit kur dila thonin që si ka mund e lartë se them dot se çfarë thonin. Njerëzit e mbien shumë zor klas. Vetëm mirë flasin pak për karakteret e tjerë, shoku i Landit që është shaj simpatik, që në fund fare prapë more me vete, edhe pse s'deshi do të vinte në Tropoj. Po, Gjoda është erdhi me veten. Gjoda. Po, Gjoda, i themi neve Irgen Çela është emri që i kanë vënë së pa çuditshëm ato prindrit e vet. Është e çuditshme kjo. Po, ne na pëlqen t'i themi me nickname, Gjoda. Është një nga karakteret më të spikatur të filmit, sepse mund të them që është karakteri që shkakton më shumë qeshura. Edhe fillon këtë që në fillim deri në fund. Po, Gjoda mua ka impresionuar, sepse kur nuk e dija kur filluam të punonim, që se ne kemi punuar bashkë edhe në apartamentin 2XL, nuk e dija që kishim kaq shumë kimi, sa që edhe kur merrnim frym njësoj. Domethënë kur arrin në këtë nivel, ti thua, wow. Edhe dua ta përgëzoj për rolin. Thank you, Gjoda. Dhe roli ti prezantohesh ti më se unë jam ai shkullave. Po, a unë jam tek pjesët e barit, ti ishte ai djali që shkojmë ne për ta pyetur. Që shkoj, që ka qenë në Tropoj dhe është këtu gjallë. A duket si fytyrë kriminali ky? I shkreti. Pa i barë, i kështu si bar, po, i frikshëm, por u fërë i barë, po Texas fix. Margenti është era dytë që punojnë në barë, sepse ka qenë edhe aktor në filmin 2 Gishmjalt, ka pasur një rol shumë vogël, por që mbahet mend sikur kishte një rol kryesor. Edhe tani, sepse, no, tashi, mos ja fut kështu, kështu gjithat rol, tashi, kene 10 minuta në film. Kështu them që tek 2 Gishmjalt, vetëm për këtë, për rolet edhe roli vogël, edhe roli madh, Ermali trajton po të gjithë njësoj. Edhe kjo tregon që i respekton po të gjithë, po njësoj dhe falenderoj shumë për këtë gjë. Shumë për këtë gjë se janë rallë ata regjizor, producent që të respektoj kaj shumë. Por, unë për mua se edhe unë si ka marrë pjesë edhe 2 Gishmjalt dhe Alof Tropoja, jam po i njëti nivel suksesit të Ermalit. Se e ka krijuar vetë me këta duar, me këtë mundi, me këtë djerës, edhe bravo i qoftë. Margenti ka një, kemi një histori aty, sepse ky, unë kam një shpreje, ose kam një thënje që është e jetoj edhe them që bazat e suksesit tim i kam vendosur në atë shprehje, që ndro besnik në gjërat vogla, që të të besohen të mëdha. Edhe zgjoj pres. Margenti e ka kapur shumë mirë të shprehjen, edhe sado personazhi nuk ishte ka ato kryesorët që është gjatë gjithë që fillim të filmit deri në fund, e trajton me shumë seriozitet,
aq seriozisht sa na ka thy komplet pjesën këtu të qafës gjatë xhirimeve. Do të dim të mirë skeç. Po hir të filmit dhe po hir dhe. Dhe ishte aq konkret sa që ne kemi një moment aty që unë i sjell patatinat e gabuara, ti më kap nga qafa. Më bën shumë. Edhe më kap kështu edhe edhe po aq shumë po më vriste. Edhe po po e bënte edhe në prov këtë punë. I thash, o vlla, të paktën prov, në shohi çik dorën se ma vë qafën në dorë. Që ta marr emocionin që ta ket direkt. Morëm mirë emocionin. Morëm shpirt. Emocionin. Direkt në sër. Doja të thoja diçka, domethënë tek pjesa që pothuajse të gjitha karakteret e filmit kanë ngelur disi në vëmendjen e njerëzve. Po, ishin ndërtuar bukur. Dhe kjo është merit në fakt e skenarit, skenari ka qenë shumë i mirë organizuar dhe pothuajse çdo karakter i vogël apo i madh vjet në dukje, nga që secili karakter e çon deri në fund qëllimin e tij dhe e merr zhvillimin e tij. Pa çka se ka qenë numër shumë i madh aktorësh dhe pa çka se ngjarja rrotullohet rreth karaktereve të Ermalit dhe Ariolës, aty ngelen përshtypjet e njerëzve, ngelen të gjitha, sepse të gjitha nga mënyra se si është shkruar kanë rrugën e vet, kanë finalin e vet. Edhe kjo është diçka për tu vlerësuar. Është shkruar. Madje edhe nëse ndonjë karakter shfaqej aty dhe mbetet dhe nuk dilte më në ekran, edhe ai ishte i kopësitur dhe i qëndisur aq bukur se kam parasysh tu dashnor Diko, se kam qeshur shumë. Bravo. Ishte shumë e bukur dhe ajo pjesa e tij. Nori, ne kemi përdorur disa personazhe si guest stars. Aha. Përdoren shpesh në filmat e Hollywoodit, po edhe në Itali, në çdo letë them të cine panetone që guest stars janë to yjet që ti i merë dhe i fut në film. Vetëm një episod. Po, bëjnë personajnë e vetë ose jo. Nori ka qenë, pa dyshim, një nga më të spikaturit aty, sepse momentin kur del Nori këshu surprizë, sala u shkund edhe... Kjo të regon se sa se në gjitho vite qarë imajji ka ndërtuar Nori edhe se sa fel në subkoshenës të tonë janë ato këngë të vjetra të cilat vazhdojnë edhe sot e kësaj dite quen rinë akoma të sukseshme dhe ne kemi dëshirë të i digjojmë, të i këndojmë. Bëjmë një kontrapunt shumë të bukur me Norin sepse a i ka 30 vjeqë e këndonë këtë këngë edhe në fund fare. Që thot, kujdes mos e shkët. Mos e hidhe, mos e shkët, sepse shkët. Edhe a i rëshkët të këbananja. Kam 30 vjeqë, ju the, mos e shkët. Duat përmënd një tjetër personaj, e cila unë si guest star, por ajo është një nga aktoret kërësore të filmit, Enca Haxhiaj. Kërkon ndjes Rudin që nuk ishte këtu me ne sot. Do na vi prap Encën, se Encën e kemi e duam fort. Ja kemi fotot e premierës e Encës. Po, Enca tha do vi tha vetëm për Rudinën, do vi vetëm aty. Po, po. Do bëj dhe një koncert live për të zonja. Dhe Enca ka qenë një surprizë, sepse na ka befazuar me atë interpretimin e saj, sigur të ishte një aktore profesioniste, edhe kështë një shumë edhe e unë roli në karakterën e vetë, vërtet. Shumë konkrete, shumë. Ishte në nivel me gjithë aktorët e tjerë dhe ka bërë një punë të shkëllqyër. Një tjetër personaj që unë dua ta përmënd, është edhe kryeministri Edi Rama, i cili ka një rol të veçantë në film, vjen momentin më kulminant, është Daja Im. Që për një moment e këthen komedi në horror, kjo duhet të thënë, pas të e ka një batut në u trombën dhe gjithë një moment aty. Letë themi që ka një këndë vështrim të tjil në momenti i Ramës në film, por që kur a i thot atë thagëmën që nuk i duroj do të brekët, sala u shkun. Dhe ajo që na bëri më shumë përshtypje të kjo bashkëpunim ishte që Rama nuk bëri asë një kundërshti, asë në tekst, asë në gjirime, asë në kohën për të gjiruar, pra ka qenë shumë i disponushëm në gjitha momentet. Fatkesisht, a i nuk ishte do të në premierë, pardje, pasi kishte një ftes kërkes të pa paralemëruar nga NATO, ishte në një mbledhje në Bruxelles,
Dhe besoj se do të jetë një nga këto ditët që në vijim që do të organizohet një tjetër. Mirë, ne do të ndërpresim bisedën këtu, do të kemi një hapësirë të shkurtër publicitare për të rikthyer më pas më njëherë, sërish me të ftuarit tan, por edhe me disa momente shumë bukura që na vijnë nga backstage-et. Gjithçka ka ndodhur edhe që nuk shfaqet sigurisht në film. Momentet e dublave, humori, batutat, momentet e vështira ndoshta apo ato të cikletshmet. Do t'i zbulojmë të gjitha pas pak publicitet. Jemi kthyer dhe do të vazhdojmë tani me një blok backstage materiale nga momentet e xhirimeve tuaj që kemi ekskluzive sot për t'i shfaqur dhe për teleshikuesit. Dua që edhe ju ta rrëfeni më pas nga backstage disa momente që i kujtoni për t'i ndarë me ata që janë duke na ndjekur tani. Shohim materialin backstage. Qeshet pa fund gjatë filmit, imagjino se që mund të këtë ndodhur në backstage, kur ju keni bërë dublat e dublat, si që dhe pam, disa për tyre. Na tregoni në një moment, momenti më i vështirë ndoshta tani, gjatë xhirimeve tuaj, cili mund të këtë qënë? Një moment i vështirë imi ka qënë kur kam bërë hedhjen. Yes, se në lumë, a i moment që i dhe në lumë. Gjatë kohës që ne kishim pushim, e praktikonim këtë që iknim grupë edhe disa lashe. Unë nuk e provova, sepse e di që saher jam futur në Valbon, kam marrë një të ftorë kështu fuqishme. Dhe momenti më i sikletshëm ka qenë ai, kur jam futur në ujë, ka qenë, do të thënë, sikur të prenin me thika. Ka qenë shumë ftohtë edhe ai ka qenë momenti i vetëm më i sikletshëm. Po, ishte hedhje me kokë, ishte spektakolare. Jo, ishte i sikletshëm sepse ishte i sikletshëm se tani më kujtua se e kisha në mendje po s'po më dilte. Ishte i sikletshëm sepse do ishte tek dubël. Do më thënë, do zhytesha vetëm një herë, nuk ishte dubël të dytë. Kështë shansë të bëje më mirë për e të dytë. Jo, sepse lagëshim flokët, ikte grimi. Kështu që duheshin një ditë tjetër xhirime më shumë për të filluar. Pikërisht, kështu që ka qenë për këtë arsye sikletshme, plus edhe për ujin që ishte minus 4 grada. Si Valbona, më Valbona njëhet për të gjë. Nuk ka qenë minus 4 grada, po ka qenë 4 grada. Do më thënë, është... Jo, 4... Shumë e ftohtë. Ka qenë shumë ftoftë. Ne ishim jashtë me roba dhe kishim ftoftë. Do në po të futit dhe unë i the Mariolet, shiko, që ose do e lejmi, thash, ose ishim ose bëjmi ditë tjetër këtë skenë, sepse patëm vonesa, me gjithë të të, kjo e di shumë një që kur shtyjet s'ke duli, shkakton kosto të jashtë zakonshme, sepse një kosto ditore për ata që nuk e kanë idenë, shkon rreth 20.000 euro. Në ditë xhirimi që shpenzohen nga produksioni, dhe nëse ti e shtyn, do thotë që shtohet edhe një ditë tjetër. Dhe kjo tha, jo tha, do ta bëj. Edhe unë bëra kështu. Okej. Po të kisha qenë unë tha, unë as përfit mintim se bëj, çka është një batutë e tillë. Thash unë tisha se kisha bërë ti buça dush. Edhe kjo është hedhur me kokë aty, edhe ne ishim gjithë frikmës e bënte zhytjen dhe do t'i vinim filmin të emrin
për Ariolën. Karl, kujtoni juve në një moment tjetër. Në një moment tjetër të vështirë gjatë zhurimeve. Ne jemi vrarë, Rudina. Që të kujtojmë, në aty ka patur pa fund, por nga njerë nuk tregojnë do, sepse brënda kanë dhe pak që si tregojmë dot, por di që të gjithë ne jemi vrarë, jemi rrëzuar, unë, yeah. Bruno, kjo thojnë, Ariola, thojnë e këmbës, Ermali, bërë copë. Po pëse duke pasur ti skenë që të vritëshe? Po vritëshim edhe pa dashje, sepse Bruno, duke e të bukur zdojshim. Rizdoj, po ishin qarë, por ato ishin shenjat mija, sepse aty ku vritësh ka dhe punë, edhe një punë goxha e bukur, dhe çuditërisht kemi bërë edhe qef. Jemi ushqyer mirë, kemi marrë tajrën e pastër të Tropojës me njerëz mrekullueshëm, me njerëz bujar, me njerëz mikprica, me njerëz që din shumë dhe flasin pak, jo bla bla bla, por flasin pak, edhe i kemi shijuar, ndonjëherë çiftet ton, un Bruno, Vera dhe Bujari, kur nuk kishin punë, i natët ja shfrynim, se donim, punonim dhe e zhijeshim me Ermalin. Ky për të na mbyllur gojën, na shëtiste. Ja ku e keni thonë të makinën, si tip taksi e ku gjithë shë ishte ajo. Edhe psikologu pas ke bërë. Po, po, po. Bravo, po. Kjo është vetia që e tha Ariola në fillim edhe Vera. Pandaj se unë zdu të flasë për Ermalin, po del drejt që gjithmonë që të flasë për të. Mënyra se si komportoheshe me të gjithë ne, po me të gjithë. Dhe deri tek më i vogli ishte që hikni tashi, shikoni ujvarën, ishte një pjesë për të kaluar me makinë, një gjë e bukur që gjithkush duhet shkoj të shikoj atë Valbon, qofte dhe Tropojën, duhet shkoj me një makinë shumë të fuqishme. Pasaj lartë, shkonim atje, shkonim ke lumi, shkonim shikonim të tjerë, na prisnin, akoma që të hanim, do më dhënë ato akoma aty e kanë, ajde një të ushqeni, të hani, do më dhënë se për ata jo është, se ato s'ke që të shikosh, por dhe engrëna e tyre është një engrën shumë e mirë, se ishin gjithçka bio, filmi flet shqip. Muzika është shqip, interpretimi është shqip, gjithçka është shqip, është një punë e thjesht, zakonisht njerëzit të thjeshtat nuk din të bëjnë, filmi flet shqip, është bio, oh, sa u lodha. Dhe me që jemi tek muzika, kënga është shumë e bukur, e kënduar nga Ermali, e kompozuar nga Valentin Veizi, është vërtet një këngë shumë. Tekstin kush e ka bërë, Ermal? Alma Papa Mihali, një shkrimtar e re, jeton Gjermani, po ndoshta nuk e shumë e dëgjuar, po na ka kombinuar edhe kënga me gjithë elementet e vet. Plus pastaj keni bërë edhe videoklipin me sekuenca dhe fragmente nga filmi, kështu që është vërtet një këngë e plotë e cila mund të shfaqet pavarësisht filmit apo jo. Mendoj që do të jetë një këngë që do të ketë ajo rrugën e vet. Po, sepse rri, videoklipi është shumë i bukur që e shoqëron, shumë romantik, shumë romantik, e shojmë. Shqip, shqip, shqip. Mos më thuaj se kur s'ke qarë, shiu që bie dhe s'jel kaq mal, më thirë do t'vi, s'të kam haruar, me dy të ulem pran. Mos më thuaj se kur s'ke qarë, shiu që bie dhe s'jel kaq mal, më thirë do t'vi. E bukur, e bukur, e bukur. Adëngjeu. Kolona zanore, që filmi, I Love Tropoja. Mirë, ne Verën dhe Valentinin do t'i kemi javën e ardhshme në një intervjisë në studio, kështu që do t'i kemi mundësi të flasim edhe për këngën më gjatë, por edhe për ju të dy, për jetën tuaj në Shtetet e Bashkuara dhe tashmë për këtë rikthim. Kaq interesant, i bujshëm le të themi, sepse pjesë e një filmi të bujshëm, siç është edhe I Love Tropoja. Dy, në kuadrin e pjesëmarrjeve speciale në këtë film ka qenë edhe një tjetër personazh. Ne kemi arritur t'i marrim një intervistë, jo vetëm atij, po edhe mamas së tij. Le t'i shohim pak. Urimi për Ermalin sot është që ta shijoj, sepse ka punuar shumë, është lodhur shumë dhe mendoj se meriton gjithë suksesin. Edhe besoj që publiku do shohë një produkt të mirë sot. Këtë radhë luan dhe djali, ndryshe nga filmi Dy Gishtmjal? Nuk është se ka në indikim të madh dhe sigurisht është moment prekës, por që nuk ka në një rol protagonisti. Por sigurisht ka pak atë ndjenjën e prekës brënda, sepse shikon djalin që luan për krah teatri, sigurisht është emocion shumë i bukur. Je kënaqur te filmi? Po. Po sot si ndjehesh? Unë jam shumë i kënaqur. Te pak babi. Merita. Ej,
djeshe kështë brojtë. Të gjanë shumë ty, ka marrë dhe nga amim duket mua, po së ndoshta ti më tonë ty ja pre ti flokët, se ndoshta nuk e dirë zjedhe e ti apo jo, po do të të ngjajmë duket mua. Si ty? Jo, Amarda mundohet që ta bëj që të më ngjaj mua shumë. Po, ishte një emocion shumë i bukur dje, kur Joeli doli në ekran edhe unë e kisha aty pranë. Në fakt ai u kompleksua nga gjithë ata njerëz, sepse unë doja ta nxira në skenë, që ta thoshte e frazën, mirë po tha jo, dhe babi nuk du të dalë, tha se më vjen turp nga këta. Do ta mësojmë çik nga fashë. Po, në film kishte e frazën më bukur apo, sepse thoshte titullin e filmit, dhe ishte shumë e gjetur. Është interesante, sepse për Ermalin një merit të veçantë, sepse gjithmonë mbas një burit që është, mashkullit që është, se e flas nga eksperjenca këtë gjë, mbas një mashkullit që punon dhe që është dinjitos në punë, gjithmonë është bashkëshortja nga mbrapa. Dhe Ami meriton këtu pothuajse jo gjysmën e punës e Ermalit, por treqarekun po të them, sepse ajo është fantastike dhe një ditë, nuk e di, dua ta them, por do ta them, një ditë unë e shikoja, sepse edhe Ami është e bukur, ai është gjithkohon krah femrave të bukura, sepse është vetë puna, edhe e shikoj Ermalin që si prap po flas për Ermalin, e çuditshme. Do më thonë, është i kujdesshëm deri në detaj. Është i kujdesshëm kashi femrave dhe një ditë i thash thoje, më jena thoje, s'ka gjë. Është Ami xheloze. Po pra, se do ta pyesni dhe do ta pyesni. Okej. Normal, është Ami xheloze dhe ai dha një përgjigje shumë të fisme. Që tha, tash e ajo ndoshta, ajo duhet jetë, pa tjetër, tha, po puna këshu e ka, tha, por unë deri tash jam okej, tha. Do më thënë, jam shumë mirë me të, në këtu kuptim që nuk i kam lënë shtek. Dhe këtë gjën e vejmëre, pra ndaj thash që treqereku i punës, do më thënë vlem për Ami. Pra, do më thënë... Pa e drejt, Ami! Është apo së gjeloze, pra të ka shprehur apo së ka shprehur gjelozi, se se morë vesh. Që ose nuk ka gjelozi, nuk ka ndjenja. A, kështu që pas kemi pasur në një shfaqje gjelozi, në një skenë gjelozi e në shtëpi. Për Areolën apo për Encën? Letë themi që Ami do të ta dinte se ishte skenari edhe e ka mirë kuptuar në këtë pikë. Unë nuk mundohem që deri në ato limitet që të lejon, le temi, po, krijimtaria, mos ta shty më tej pjesën e që ta bëj atë të ndihet keq, pavarësisht se të bësh art është një gjë dhe të bësh familje është një gjë, po mund t'i kombinosh të dyja në që ose gjenë një gjë të mesme. Tashi, të rish me Encën e mos jesh gjeloz, është se... Shumë problem, ose me Ariolën për shumon që u puthëm. Ose me mu. Pa jo puthja me Ariolën ishte një puthje këshu. Unë, Salata, edhe Ariola. Kështë e puthja. Përse se një puthje romantike, se gjitha i film në dedikuar një historie, dashurie, edhe mos kështë një puthje të vërtet romantike në gjithë, edhe atë kështë futur Salata në mes. Ishte qëllim në vetë vetën, qofë se filmi ka shumë gjëra. Ishte kështë fëtojë puthje së vërtet, por e kështë e ndoshta gjelozia, po ti vetë kështë e kurajon të bëjë një puthje prej aktori me shumë përdoj. Në këtë pjesë skenari mes në dysh nuk ka pasur, sepse vjen natyrshëm që një qift që sa po është martuar dhe ka zbuluar që e do njëri tjetër në do puthen, kështë që... Shiko, këto guximet ose gjerat i kemi kaluar që me filmin Femrat që në 2014. Po, keni pasur aty skena, e drejt. Kështë që tashmë nuk është rohet kjo pytje në këtë vitin 2020, se Ariola është aktore profesioniste, unë, ne jemi gjithë në film dhe filmi duhet t'i përshtatesh si pas historisë, por që ajo putja Salatës aty ishte për t'fituar një të qeshur më të madhe dhe për ta shdramatizu qik momentin, do shka për ta bëj qik më ndryshe. Me gjithë të nëse filmi kishte një linjë më serioze, ishte vetëm linja juaj, se të gjithë të tjera të ishin humor. Dhe atë e prishëm. Dhe ajo prau Salatë, kështu që ishte normalin, ndoshta sepse është një komedie dhe e konceptuar në këtë formë. Thej që dita shkonte 20.000 euro, paska qënë filmi kushtushëm? Po, relativisht... Në krahasim me dy gishtë mjallë, si ka qënë? Shpenzuar gati dy fishi. Dy fishi.
buxhetit, por relativisht është një film me një buxhet shumë të lartë për këtë lloj projekti. Është një film independent, është një film i pavarur, nuk ka mbështetjen e shtetit, nuk ka mbështetjen e kinematografisë, e qendrës kinematografike shqiptare. Është bërë nga mbështetja e bizneseve të cilët na kanë suportuar me fondet dhe shpresoj që t'ja u kthejmë disa herë më shumë me marketingun që do bëhet, sepse ky film besoj që do shifet edhe mbas 20-30 vitesh dhe ata që kanë ndihmuar këtë film do t'jenë aty për jetë. Kështu që ja vlen të sponsorizohet një film, apo jo, let vikjo si një thirrje për gjithë sponsorët dhe për një mbështetje për gjithë ata që duan të bëjnë film, apo jo? Patjetër, jo vetëm për mua, për gjithë ata që janë në këtë industri, që unë shikoj që po organizohen, po aktivizohen, më vjen mirë për këtë, sepse ka ardhur momenti që njerëzit të marrin guximin dhe të veprojnë, mos rrinë më duke pritur nga ata që e kanë bërë këtë punë përjetësisht, edhe ka arë momenti që mos kenë frikë që të dështojnë. Është shumë mirë kur dështon, sepse ti kur dështon, ti mëson. Ti jeni të lumtur në qofse keni dështuar, sepse ju keni mësuar. Keni bërë një hap më shumë drejt suksesit. Yes. Mirë, ndërkohë më thonë që koha ka fluturuar edhe ndoshta ne duhet ta mbyllim tani me shumë keqardhje dhe biseda me ju shumë e këndshme, çfarë duhet themi? Po, Ermal. Një gjë, një sqarim të vogël, jo për të dhënë vlerë, sepse nuk e meriton. Unë doja të bëja një sqarim për gjithë ata që janë ndjerë të cënuar nga disa lajme falso të gënjeshtërta. Pash një status në Instagram të ndin që mundoshe të shpjegoj e diçka për qëjtë. Po, bëra një sqarindje që për atë, nuk e di, janë prodhu disa lajme të gënjeshtërta në disa faqe çuditshme, si kur filmi ka brënda ti disa skena ose historia flet për babajnë që i jep gocën mikut në krevat, ose gruan, idiocira pa fund, më falë për shprehen, po janë idiocira, sepse është një gjë që nuk ka ndodhur, filmi është atje, mund të shkoni ta shikoni, për kundrazi, po e them të shqarim për kundrazi, filmi të regon që për një familje, vërtet me regula dhe që respektojnë ndershmërinë e vajzave, e traditës si që kemi pas neve dhe që t'jemi krenarë që ta kemi një gjithë të tjilë dhe i tregon tropojanët njerës vërtet me vlera. Jo, dhe është një promovim shumë i bukur. I Tropojës, si një nga qytetet bukur e shqiptare, se se Shqipëria për fatë mirë është e gjitha shumë e bukur. Është histori pa dyshim që fletë nga fillimi deri në fund për Tropojanë dhe nuk mund t'jetë kundra tyre. Në salë kanë qënë kryetari bashkisë Tropojës, kanë qënë Erzen Breçani, ka qenë 2000 tropojanë të tjerë, të cilët më përgëzuan, falenderuan që për këtë film që Tropoja do ta përqafoj, jo vetëm por gjithë Shqipëria dhe ne do bëhemi krenar që jemi tropojanë për këtë film. Dhe dua t'i ftoj të gjithë tropojanët dhe jo vetëm, Alof Tropoja fillon turin në Evropë dhe në gjithë botën në datën 4 shkurt dhe ne kemi vendosur që qyteti i parë, vendi i parë ku ne do të shkojmë për ta transmetuar këtë film, është pikërisht filmi të cilit i kemi dedikuar qyteti, më falë, qyteti që i kemi dedikuar dhe filmin, në Tropoj, do t'jemi atje për një shfaqje ekskluzive për gjithë tropojanët, në datën 4 shkurt, më pas do jemi në Prizren, në Prishtinë, në Shkup, pastaj në Zvicër në datën 13-14, në Austrinë, Gjermaninë, do të thëmë sa më shumë që të mundemi, sepse edhe aktorët kanë penjime. Jure suksese pa fund. Shumë falenderit, Rudi. Falenderit juve që në cotë u knaqëm vërtet, edhe komplimenta dhe njerë për gëzime pa fund për të filler Malit edhe gjithë bashkëpunëtorëve të tu. Bravo. Ne kemi publicitet, akumim pas pak. Bravo.